Habiten mjekët zbulojnë infeksionin e rrallë në gishtin e gruas. Një 42 vjeçare nga Kalifornia ka marrë një infeksion të rrallë në gishtin e saj të vogël të dorës, çka shkruan dhe fryrjen e tij. Ajo kërkon ndihmë mjekësore për shkak se ndjente dhimbje të forta. Mësohet se gruaja u ka thënë doktorëve se nuk e ka lënë nduar gishtin asnjë vend duke shkaktuar kështu habin e tyre. Mjekët bën një studim të thellë duke zbuluar se bëhet fjalë për një infeksion bakterial. Ata e quajtën një ngjarje të rrallë shumimin e tuberkulozit jashtë mushkërive. Sipas mjekëve, gruaja e kishte marrë sëmundjen nga i shoqi i cili kishte zhvilluar një udhtim kohët e fundit në Kinë. Tuberkulozi është një infeksion bakterial i mushkërive i cili mund të shkaktojë edhe vdekjen. Ai përhapet nëpërmjet kollës ose teshtimës. Simptomat e sëmundjes janë kollitje, humbje peshe, ethe dhe lodhje fizike.